Më shumë se 5.6 milion turistë huaj kanë hyrë në Shqipëri në 8 muaj. Vizitor të shumë ka pasur dhe qyteti Elbasanit. Turistë të shumë kanë treguar interes jo vetëm për Kalanë, e cila është me vlera historike dhe kulturore për këtë qytet, por edhe për pika të tjera turistike, të cilët Elbasani ka të shumta dhe që krenohet çdo ditë. Like Elbasan? Yes. Jemi të lumtur që vizitojmë Elbasanin dhe me atë që shohim në pak orë që kemi mbërritur, veç historisë interesante që mbartë si qytet, na pëlqejnë edhe njerëzit. Duken fytyra të pashta, ndërsa edhe ne si turist na presin mirë. Nëse do të na jepet mundësia, do të ktheheshim sërish. Elbasani ka asete të çmuara për joshjen e turistëve vendas dhe të huaj ku veçohet historia, trashëgimia kulturore dhe bukuritë natyrore. Dysheku, labinot fush, krasta e madhe, ligja, funari e gjinari, shehin perla për vizitorët, që të shoqëruara me histori dhe legjenda shumë shekullore, janë originale në specifikat e tyre. Janë këto edhe shumë arsye të tjera që Elbasani është një nga qytetet më të preferuara për turistët e huaj, i cili po shihet edhe si një destinacion që turistët të mos preferojnë vetëm bregdetin shqiptar, në funar pran liçeneve, po hapin shtigjet për ecje, si edhe për hedhjen me parashut, duke bërë që Elbasani të ofrojë një larmishmëri zgjedhjesh për turistët.